Qmimi ndërkomtari grurit të shtritur në trektin e parti avës prej shqetësimeve mbi furnizimet në rajonin e detit të zi që zë 29% e eksporteve botrore. Kontrata me aktive grurit në bursën e lëndve të para të Chicago surit me 0.8% në 10.72 dolar për shinik. Më herë gjëtë muajt, qmimi preku një vilë më të lartë të gjitha korave prej 13.63 dolar për shinik. Misri u rrit me 1% në 7.29 dolar, ndërsa soja ashtoj 1% në 16.85 dolar. Treqit bujësor do të qëndrojnë kërësisht të nëzet, me të shmimet e larta, deri sa të bëhet e qartë se sa ko do të zjas konflikti Ukrajinës. Të shmimet e drithrave kanë që në luhati që kur Rusia nisi sulmi në Ukrajin, ndërko që trektarët varen bindë shëmë daj furnizimeve nga deti izi. Programi butrori u shimi të organizatës e kombeve të bashkuara deklaroj se zingjirët e furnizimit në Ukrajin po kolapsojnë me infrastrukturën e rëndësishme si urat dhe trenat që janë shkateruar nga bombardimet dhe shumicën e magazinave që janë bosh. Trektarët po monitorojnë gjithashtu motin e thatë në shtetet e bashkuara dhe po presim për raportin e Departamentit Amerikan të bujqësis për qëllimet në lidhje me mpjellje në vend dhe për inventarët e dritrave. Në Argentin, fermeret mund të goditen nga dita e tretë radha zi e thatë sirave nga fenomeni ashtu la njënja, si pas autoriteteve në vend, qka mund të godas sezonin e artëshëm që përfundon më qëshor 2023. Me gjitha të si pas agjensis bujësore në Francë, Francë Agrimer, rrëth 92% të korave të grurit të butë francez, ndodhe shi në gjendje perfekte dheri më 14 mars të pandryshuara nga një avë më parë dhe si për vlerësimit të vidit e kaluar prej 87%. Ndërkoj, importet e sojës në kin nga Brazili në dy muajt e para të vitit 2022, u rritën ndjeshëm nga njëta periut një vit më parë. Konsumatori me i madhë në bot i sojës Kina, bleu 3.51 milion ton fara vajore nga Brazili, në rritje me 221% nga 1.03 milion ton që ishte në të njëtën një periut një vit më parë.